Përshëndetje, kjo është demo jonë e projektit tonë Toka, e cila më ko projektin Smartland Kosovo. Ne që kemi bërë është i kemi morë të dhënat reale nga Gjeoportali i Kosovës, i kena morë vijat e ndarjes së parcelave, cilat nëse buhemi zoom in më në mi po. Kjo si për shembull këtu. Të gjitha tokat janë të ndora me vira, po ashtu ne më në mi bu klik, që na jep informata rreth tyre, na jep lokacionin e tyne, po ashtu edhe koordinatat. Më me bo generate assessment, kjo është njëra nga features tonë më të mira dhe më të reja, po ashtu edhe na ndon nga të tjerët, për shkak se ne më me bo generator assessment, duke përdorur OpenAI, gjë që na jep të dhëna rreth këtij, si ashtu edhe risk factors, recommended action, edhe të këshilla të tjera. Disa gjëra të tjera që ne mund t'i bëjmë është në pomjen e farmerit, që më me bo farmerin, nëse bëjmë login të farmeri, kena një farmer Arbeni, farmer një ditë, po, farmeri mundet mi po vetëm tokat e ti. Nëse bëjmë zoom out, që kjo farmeri specifik Arbeni, e ko vetëm që tokë në Prishtinë, që për momentin është risk factor, për shkak se ky fundi nuk e ka bo inspection edhe duhet të bëhet inspector requirement. Që bjen arsyeja e riskit është që non-compliant. Po ashtu edhe këtu më me bo generate assessment, prap, kjo është njëra ndër fiqet kryesore. Çdo parcel më me bo generate assessment, risk factors, recommended action. Gjëra të tjera, i kemi 3 pomje. Pomja e parë është publike, ajo që gjendet në Gjeoportal. Pomja e dytë është kjo që jena të e po tani farmerit, dhe pomja e tretë është e inspektorit. Nëse bëjmë sign out nga farmeri dhe him të inspektori, atëherë inspektori shet disa gjëra, ose ndryshe ne që i thojmë government official në anglisht, i shohim disa gjëra si për shembull parcelat, të gjitha parcelat, shohim statistika, varësisht që kena këtë parcelat, po ashtu edhe me lokacione dhe me numra dhe këtë këtu janë të dhëna reale, ne prap nuk i kemi të gjitha të futura me risk assessment për shkak se nuk i kemi inspektuar të gjitha. Por ky mundet mi po të gjitha parcelat që janë bërë, po ashtu edhe që të kontaktoj me personat, të bëhen update-at ku pas kohe, të jepin këshilla personave që cilët për shembull në raste po toka që kanë pasur risk factor, që për shkak se 5 vite me ran kanë mbjellur tokën e njëjtë me një krop të njëjtë. Si për shembull ka poshtë i kemi gëzimin, jeton veseli, ka tokën qëtu, kë ka gjithçka në rregull, është aktive, crop history, wheat, sunflower, wheat, por në kjo ka një balans të mirë të gjërave. Pra kjo është projekti jonë, ka dhe disa gjëra të tjera të cilat janë ekstra, por këtu janë pikat kyçe, të dhënat janë reale nga Gjeoportali të marrura të gjitha parcelat janë reale, AI i bën generate assessment ku tregon risk po ashtu edhe recommendations, dhe kjo është ideja jonë. Faleminderit shumë edhe shpresojmë që të shohim në finale.